Prokuroria e përgjithshme ka verifikuar Tom Doshin për dekriminalizimin, ndërsa ja ka dorëzuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të vendosur pikërisht ai. Ndërkohë ne do të lidhemi me gazetarin e A2CNN Armand Bajrami. Armand, përshëndetje. Çfarë ka arritur të gjejë prokuroria për Tom Doshin? Andi, në një raport prej 4 faqesh, Prokuroria Përgjithshme finalizoi ditën e sotme dhe i përcolli Komisionin Qendror të Zgjedhjeve gjetjet sa i përket figurës së Tom Doshit në gjithmonë në kuadër të verifikimit të bërë në kuadër të ligjit për dekriminalizimin. Në materialin e siguruar nga A2CNN tashmë, Prokuroria Përgjithshme, sektori i dekriminalizimit në këtë institucion i bën Komisionin Qendror të Zgjedhjeve një ekspozë në fakt të jetës së 30 viteve të fundit atë jetës ish deputetit Tom Doshi. Dhe gjitha problemet që ai ka pasur përballje me ligjin, një pjesë e konsiderueshme dhe thuajse të gjitha atyre të publikuara edhe më herët. Në fakt, probleme penale që nisin për të që në vitin 1990, kur ai ka qenë është përballur me gjykatën e Durrësit për akuzën e plagosjes së rënë me dashje, po ashtu edhe për sjellje të pahishme në shoqëri. Njëkohësisht, në vitet e mëvonshme ai ka pasur procedime penale, të cilat një pjesë të cilave edhe janë pushuar gjatë kohës, qoftë për mos deklarim të pasurisë, po ashtu edhe për pjesëmarrje në tubim të paraorganizuar, organizim dhe pjesëmarrje në manifestime të palishme, njëkohësisht edhe goditje për shkak të detyrës. Por ajo që është e rëndësishme për t'u theksuar Andi është që në këtë raport të përcjell nga Prokuroria Përgjithshme pranë KQZ, konfirmohet edhe një herë fakti i bërë publik prej prillit të vitit 2018 për shpallje non grata të ti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por njëkohësisht sa i përket problemeve me ligjin që ish deputeti Tom Doshi mund të ketë pasur jashtë Shqipërisë, Prokuroria Përgjithshme konfirmon për KQZ që nuk ka indicie dhe informacion që Tom Doshi të ketë kryer veprimtari kriminale jashtë territorit Shqipërisë. Njëkohësisht për Prokurinë e Përgjithshme nuk ka rezultuar të ketë informacion që Tom Doshi të jetë në hetim ose në gjykim nga një autoritet i huaj apo të jetë i dyshuar pra në një vend jashtë Shqipërisë si i dyshuar për kryerjen e një vepre penale. Njëkohësisht nuk ka një urdhër kërkimi ndërkombëtar për kryerjen e ndonjë vepre penale prej tij dhe po ashtu nuk ka dëbime nga një ndonjë shtet i huaj që Tom Doshi të jetë dëbuar pra nga ndonjë shtet i huaj dhe as përdorim të dhënave personale apo generalitete të tjera nga ana e tij. Armand, kujtojmë çfarë ndodh pas këtij veprimi tashmë që prokuroria çon pikërisht ja çon KQZ-s, ja dorëzon KQZ-s materialin për të vendosur. Kujtojmë që Tom Doshi ka qenë vetë ai që ka dhënë dorëheqje nga posti i deputetit. Në fakt, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndodhet në një situatë jo të zakonë sa i përket rastit të ish-deputetit Tom Doshi, kjo për faktin se ndonëse verifikimi i tij u bë për llogaritë procesit të dekriminalizimit dhe prej faktit se Tom Doshi ishte pjesë e listës së kandidatëve për zgjedhjet e 25 prillit, por ishte vetë zoti Doshi, i cili një ditë pas këtij procesi zgjedhor, në mëngjesin e 26 prillit 2021 vendosi të heqë dorë dhe nga kandidimi, por edhe nga marrja mandatit të tij si deputet kërkesë dhe dorëheqje që u pranua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por gjithsesi, në këtë moment, shkresa e Prokurisë Përgjithshme është protokolluar dhe është administruar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili në një nga mbledhjet e mëvonshme do të vendosë në ditët në vijim, do të vlerësoj se çfarë do të ndodhi me këtë kërkesë. Them do të vlerësoj, pasi ndonëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është institucioni i cili bën vlerësimin përfundimtar, pra ndryshe nga disa vite më parë ku Prokuroria e Përgjithshme së bashku me raportin bënte edhe një kërkesë përfundimtare për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pra ku shprehi Prokuroria e Përgjithshme nëse rrezikonte apo jo mandatin, ishte apo jo në kushte të kundërshtisë me ligjin për të qenë i zgjedhur dhe për të qenë një nga anëtarët e parlamentit. Aktualisht kjo i vendoset nga KQZ-ja, pra nëse vlen ka përballje me ligjin apo nuk ka, por gjithsesi në rastin fjalë për zotin Doshi, KQZ-ja do të vlerësoj nëse do ta marrë në shqyrtim, do të shprehet për këtë rast apo jo. Kjo prej fakti se zoti Doshi as nuk është më deputet dhe as nuk është në listë pritje për të bërë deputet. Le të rikthehemi pak në kohë, Armand, ku marrja e mandatit deputetit në Kuvendin e Shqipërisë nga ana e Tom Doshit krijoi jo pak përshtjellime, kundërhyrje dhe vet ambasadori amerikane.
Është e vërtetë, në fakt përshtjellimet lidhur me emrin e zotit Doshi nisën që në prillin e vitit 2018 kur emri i tij u shpall non grata nga departamenti i shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku ai ishte i dyti në radhë, i dyti zyrtar i lartë në Shqipëri, i cili u shpall non grata nga qeveria amerikane. Por më pas, me afrimin e procesit zgjedhor të 25 prillit, tonet u ngritën sa i përket emrit zotit Doshi dhe thirrjeve të një pasnjëshme të selisë diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, të cilat bën thirrjet herpashershme përmes ambasadores Jurikim, bën thirrjet herpashershme krerëve të partive kryesore në vend për të mos kandiduar persona të cilat kishin probleme me ligjin ose persona të cilët prekeshin nga ligji për dekriminalizimin. Madje në disa raste u shpeshtuan këto thirrje të ambasadores amerikane sa i përket edhe mos kandidimit dhe mos përfshirjes në listat të zotit Doshi, qëndrim fakt që u mbështet edhe atë kohë edhe nga Partia Demokratike prej faktit, duke e konsideruar atë kohë në deklarata në qëndrime publike, duke e konsideruar shpalljen non grata si një dëbim pra nga ky vend, edhe po do pretendoj se nuk duhet të ishte emri i Doshit në listat e zgjedhësve për shkak pra të prekjes nga procesi i dekriminalizimit. Por gjithsesi atë kohë KQZ vendosi që zoti Doshi nuk e pengoi pra, lejoi kandidimin e tij, kandidim që u ndërprej më pas me vetë dëshirën e zotit Doshi një ditë pas përfundimit të zgjedhjeve. Armand, falenderoj për informacionet më të fundit, ishte gazetari i A2 CNN, Armand Bajrami.